Edhe nuk e kem na luksin me shku në zgjedhje, veç ta, s'di. A mendimi jem na populli i që s'dalëm një ditë me ngre zhag, ose me rrethue, aty dejt merren vesh mos me lëshue. Populli i ka vlerësu, unë jo. Populli ma shumë vota asaj i ka dhonë se krejt këta që kanë. Opozita po, bjen, Aleanca bjen krejt, LDK-ja bjen krejt, vetëm PDK-ja jet. Edhe ajo jo me shumicë. S'më intereson hiç. I këqyri punët e mia. Nuk të intereson hiç politika? Ja. Aja arsye mundet me qenë politikisht që e përdorin politikën e dorëzimit, e pritjes apo kundërshtimit të aksionit e cila kur s'çon fitore. Gjithmonë opozita e ka pas qëtë përgjigje edhe këtë veprim. Edhe populli këta nuk i don. Edhe qa shyre, kur është me kushtetutë, edhe është me popull, pse me vota më shumicë, pse mos me votue? Pse me votue, këta s'mujnë me hi kurkon, po e ashtu ashtu këta nënkryetari i takon, pa nënkryetar s'i takon, që se ka popullin. A shkojnë e flasin në emën popullit. Në emën popullit opozita absolutisht nuk ka drejtë, se s'i ka votat.